Jina në vitin 2026, koha Shqipnis ka kalu mëti edhe nuk votoj kopje tregut. Koha Shqipërisë është gjithmonë dhe do t'jetë gjithmonë. Nuk ka përfundu koha Shqipërisë dhe nuk mund të përfundoj. Ne jemi gjithë kalimtar, koha Shqipërisë dhe e Kosovës është të përhershme. Qyshe parasheni pavarësinë e këtij bordi, kur këtë bord e inicion Mindi, pra Ministria, procedurën e rekrutimit, përzgjedhjes edhe i dërgon 5 kandidat. Thot monitorimin e bën vetë bordi, zbatimin thot e bën vetë bordi, metodologjinë e bën vetë bordi. Tash qysh është pavarësia e këtij bordi, edhe plus nuk e keni caktuar sa shpesh ky bord i raporton kuvendit. Pra gjithçka varet në këta 5-6 njerëz që i zgjidhni. Shqetësimi im është qysh gjithë kjo mundësi e ndërhyrjes në treg varet nga disa persona, edhe çka është me rëndësi në këtë pavarësi që ja keni dhënë vetit me këtë ligj, qysh e përcakton mazhën kur në vetë ninin për mazhë, ju nuk fletni për mazhë. Shqetësimi jam me anë që tyne, nëse ju i bëni qëto, kallëzoni qysh keni me punu me këtë bord, dhe s'ka kjo të bëj me partinë e juj, se çdo parti që ma kish pru qëto, kësha mendu që është kopje e tregut nga partia e cila do me qeverisë. Tash nëse ju i bëni qëto propozime, une e shumë mundësi në kuvend. Për ndryshe, këtu nuk marrë pjesë fare në votim. Jina në vitin 2026, koha Shqipnis ka kalu mëti edhe nuk votoj kopje tregut. Faleminderit. Po. Deputetja Janina Ymeri nuk po e lexon nenin 7. Jina në vitin 2026, koha Shqipnis ka kalu mëti edhe nuk votoj kopje tregut. Koha Shqipërisë është gjithmonë dhe do t'jetë gjithmonë. Nuk ka përfundu koha Shqipërisë dhe nuk mund të përfundoj. Ne jemi gjithë kalimtar, koha Shqipërisë dhe e Kosovës është të përhershme. Deputetja Janina Ymeri, nënkryetare e këtij komisioni, nuk po e lexon metodologjinë në nenin 7 të këtij projektligji kur është e paraqitur llogaritja e marzhës. Unë me të vërtet mendoj se është një moment shumë i rëndësishëm për të gjithë ne përfaqësues, që gjithashtu e kemi mandatin të jemi në ekzekutiv, në legislativ me shumicë të theksuar, të tregojmë përgjegjësinë tonë për obligimet që i kemi ndaj qytetarëve të Republikës që na kanë dhënë këtë besim. Në të njëjtën dritë dhe frymë është edhe ky ligj është rishkruar, janë marrë parasysh gjitha komentet. Mund vjen keq që nuk është zonja Ymeri këtu për të vazhduar debatin, se ajo e filloi, po fatkeqësisht vetë dërgoi në një drejtim në të cilin dha deklaratë dhe të paqëndrueshme raport me funksionimin e bordit, me mbikëqyrjen, me përcaktimin e çmimit, me metodologjinë e punës, të gjitha janë të përcaktuara. Ndërsa veç për fund duhet të them se koha Shqipërisë është gjithmonë dhe do t'jetë gjithmonë. Nuk ka përfundu koha Shqipërisë dhe nuk mund të përfundoj. Ne jemi gjithë kalimtar, koha Shqipërisë dhe e Kosovës është të përhershme. Faleminderit.